Nëntetar Aleksander Peci rikthehet në Adhej pas plagosjes në krye të detyrës gjatë misionit të tij në Kandahar të Afganistanit më 20 shkurt. Avioni i tij ka zbritur në pistën e aeroportit Nën Tereza në Rinës në orën 14:30 minuta, natyrisht me prezencën e shumë familjarëve që kishin ardhur ta prisnin. Aleksander Peci, pas një terapie intensive që i u bën në spitalin amerikan në bazën ajrore të Bangramit në veri të Kabulit, kishte kaluar periudhën tjetër të mjekimit në spitalin ushtarak amerikan në Landstuhl të Gjermanisë. Ai është shmallur me familjarët e tij të mbërritur në Rinës dhe është shoqëruar për në spitalin ushtarak të kryeqytetit për një kontroll mjekësor. Pas mbërritjes në spital, nëntetari Aleksander Peci, shoqëruar edhe nga ministri i mbrojtjes Arben Imami, u shpreh i lumtur për rikthimin pranë familjes, ndërsa ngushëlloi familjen e kapiten Feti Voglit, i cili ra gjatë sulmit në Afganistan. Rat parë ngushëllime për familjen e komandant Fetill. Shërimi im është shumë i mirë, edhe ndihem shumë i lumtur se jam gjallë prapë në Shqipëri. Jemi të lumtur që u rikuperuat një masë të madhe shpejt, edhe do të marrim të gjitha masat për ta çuar deri në fund rikuperimin e plot të Aleksandrit. Në 20 shkurt, Feti Vogli dhe Aleksander Peci u sulmuan në Afganistan ndërsa ishin pjesë e misionit Eagle 4. Feti Vogli gjeti vdekjen nga ky sulm dhe shteti shqiptar e shpalli dëshmori kombit pas mbërritjes së trupit të tij në Adhej.